Shikues ndëruar, pra në ditën në festën e Bajramit, nuk ka se si të na mungoj një person i cili do të na flasë për baklavan, priardhjen e recetës së baklavas dhe përbërësit e saj, do të thonë do të flasim gjere gjatë për këtë ëmbëlsirë e cila konsiderohet si mbretëresha e ëmbëlsirave në ditët e Bajramit. Për këtë temë do të flasim me pasiqeren Isra Luçi, të cilën e kemi këtu në studio. Isra, faleminderit shumë që ndave kohë që të bisedosh me ne, të informosh shikuesit tan pak më tepër se nga vjen baklavaja, çfarë përbërësi ka ajo në rajone të ndryshme e kështu me radhë. Faleminderit shumë për faleminderit gjithashtu edhe juve. Isra, pra ashtu siç e përmenda unë qysh në fillim, dihet për festën e Bajramit, edhe pse mund të ketë shumë lloje të ëmbëlsirave, megjithatë është baklavaja ajo që po them unë e mban bajrakun për sa i përket shijes. Ndoshta për faktin sepse kjo recetë përgatitet shumë më rrallë, le të themi, edhe pse mund të ndryshon nga familja në familje pa tjetër, por gjithsesi më shumë bëhet kryesisht në ditët e Bajramit, që janë dy herë në vit festa, dhe kështu unë dua të flasim pak për priardhjen e kësaj recete. Baklava, si që është e njohur ëmbëlsira, apo mbretresha ëmbëlsirave për festat tona islame, është me priardhje nga Turqia njihet më shumë, por ka konkluzione që për disa popuj të cilat dojnë ta marrin përsipër si ëmbëlsirë tradicionale, por ende nuk dihet sigurt 100% sa është edhe turke. Por meqense turqët e kanë përpunuar më shumë këtë lloj ëmbëlsire, edhe për atë në shumicën e kohës përmendet si ëmbëlsirë tradicionale si turke. Megjithatë, kur jemi te Turqia, a dallon shumë përbërësit, a dallojnë të recetës së baklavas? Atje si përgatitet dhe këtu si përgatitet? Qysh në hapat e para të perandorisë, të kuzhinës, gjithsesi kuzhinës perandorisë osmane, baklavaja është ditë. Është një ëmbëlsirë e cila bëhet me petë apo kore të holla, e përgatitur me arra në mes, dhe e zbutur me sherbet, apo edhe disa e quajnë mjaltë. Po, përveç arave? Ajo është recejta originale, cila ka qenë qysh në hapat e partë të kësaj ëmbëlsire, të paracitjes e kësaj ëmbëlsire, ndërsa me vazhdimin e saj dhe me kërkimin e shumë të nga popullit, të theme, ka pas përzierje me kajmak, ka pas me në kohrat e mëhershme edhe me oriz është bëa, tash bëhet edhe me fëstëk, me bajame, me lajthi e tjerë. Do me thënë po flasim tani që njerëzit vetë i ushtojnë, nuk i qëndrojnë asaj standartës tradicionale? Po, standarti dihet, ka qenë baklav me arë, dërsa tash ka ndryshime. Normal, me qenë se dhe shia është me mirë. Si pas dëshirës, po. Okej, me qenë se jemi edhe këtu, dua të kaloj pak të në vendet tona, në qytetet e Maqedonisë, ku jeton kryesisht normalisht qytetarë dhe musliman, të cilët ai përgatisin këtë recetë. Dua të di si dallon nga rajoni në rajon. Ke njohuri për këtë pjesë, Isra? Sepse besoj nuk është gjithande, pavarësisht se njerëzit eksperimentojnë në këtë pjesë. Unë për shembull shumë herë i shtoj produkte të ndryshme ose hurma, disa me hurma e bëjnë. Po, ka edhe me çokoladë që bëjnë. Me çokoladë. Edhe kështu që, po megjithatë ajo standardja ku dallon? Për shembull shkupi ta marrim me me gostivarin, po, mund të themi. Po, me gostivarin, pasi që është një rival të themi i fort. Edhe pse unë jam vendase këtu e shkupit, jam nga shkupi, kisha thënë që mbreti i baklavas në Maqedoni është gostivari, si pas mendimit tim. Baklavaja nuk ka si ëmbëlsirë shumë filozofi,
ose themi recet të zgjeruar, si ëmbëlsira tjera, por krejt është ajo poenta të themi te procesi i përgatitjes së saj. Më thanë ato korët, ato petat, sa më të holla të janë, aq më e mirë do të jetë baklavaja normal. Pastaj mvaret edhe te sherbeti, sa është i trash, mvaret edhe te pjekja. Do më thanë ato tre përbërës që i ka, shumë është me rëndësi të përgatitja atyre tre përbërësve. Kujdesi, kujdesi shumë i madh. Edhe mund të them që gostivari është. Çka dallon për shembull me si përgatitet këtu në shkup? Çfarë dallon? Po tash përbërësit prap dallojnë? Jo, nuk është puna të përbërësit se ka këtu tash edhe disa dyqane që mirën veç me baklava. Ka dyqanet mira, ka edhe na për fshatra që gatuajnë ende në kushte shtëpie. Për shembull mbledhen disa grave, ka disa që e kanë filluar si biznes, ndërsa ka disa që janë familje të mëdha dhe bëhen bashkë gratë dhe për hir të festës shejt të Bajramit, përgatisin baklavën. Them, me shumë rëndësi është kujdesi. Kujdesi dhe përgatitja e petëve të baklavës. Po. Unë dua të ndërlidhem këtu sepse unë vetë jam nga Kërçova, edhe pse nuk kam gjefta përmend shumë, po megjithatë dua këtu të ndërhyj sepse edhe unë di diçka nga ajo anë. Atje për shembull baklavaja përgatitet në përbërësi, përbërës petave ju vendoset në çdo 2 ose 3 peta, që më duket këtu në Shkup është pak më ndryshe. Më rralli vendosin. Po, më rralli vendosin 2-3 herë, sa shkon ajo? Këtu mvaret se me sa petë do ta bëjnë. Për shembull, ne që e përgatisim në shtëpi, flasim si në kohrat e vjetra, mami na i ka mësu, e bëjmë prafërsisht me 70-80 peta. Peta, edhe vendosim nga 2 rende, ara. A në Kërçov po, është vërtet që kam dëgju se ma shumë rejnë dhe ara, pas taj bëjnë edhe baklava me qokoladë, pas që kam edhe një show që e nga atje dhe shumë i lëvdron baklavat e atje. Okej, dua prapë të kaloj të forma se si pritet baklavaja. Kryesisht ka të njëjtën formë, megjithse ka përgatitje të ndryshme me peta, me më pak peta, megjithatë ajo që bëhet me më tepër peta ka një formë tjetër të prerjes. Ose standarde, është ajo që gjithmonë që e gjenë. Forma standarde është forma e rombit, e cila prehet baklava. Kjo ka ekzistu qyshë, si që cika dhe më herët në gjatë preardhjes së baklavas në Perandorinë Osmane, ashtu kishte qenë forma e dëshiruar e sultanit dhe pastaj ajo ka mbetë si tradit, deri në ditët e sotme dhe ende vazhdon të pritet ashtu, por tash shoh shumë forma të ndryshme në për dyqane ku shitet baklavaja, ka forma si sarma, ju thojnë, format të ndryshme. Ama ajo, si pas meje, nuk dalon shumë. Mendojnë që nuk dalon pasta kjo pjesa se si pritet? Nuk dalon, por nëse kishte qenë zgjidhja ime, une do kisha vazhduar me atë traditën e mëhershme që e kemi pas në formën e rombit. Sepse ndoshta edhe syri mësohet me atë loj prerjeje, dhe nëse e pret në mënyrë 4 ore, kujton se nuk të shion. Shumë e thjesht, edhe kur flasim për baklava, me njëherë na vjen ndërmend forma e saj, e cila është gjithsesi për atë që po flasim për formën e rombit. Po, këto ndryshimet e formave se si priten ose se si përgatiten baklavat ka ardhur nga kërkesa e njerëzve, sepse ti tashmë merresh me këtë pjesë, me përgatitjen e ëmbëlsira, pavarësisht se jo aqë shumë me baklava, me gjitha të ke një uri shumë të mëdha për këtë pjesë. Kjo ka ardhur si dëshire njerëzve, apo vetë pasi që rëtë i ofrojnë? Po, pasi që... Forma edhe, pasi kërkesa rritet, apo? Pasi që dita ditës, ma shumë jemi të bazuar në estetikë, se si që duken gjërat në pamje. Normal edhe shitësit apo ne që provojmë ëmbëlsira
kemi dëshirë gjithmonë që klientët tanë të ngelen të knaqur dhe me siguri ma mermenja që kanë dash po të ofrojnë diçka të rej, të lloj-llojshme që të nxisin popullin. Po, e kuptoj. Pse mendon që baklavaja përgatitet vetëm në këtë fest? A është shumë e shtrenjtë për t'u përgatitur, përbërësit e saj janë shumë të shtrenjtë, apo çfarë? Në krasim me ditët e sotme, unë do kisha thënë që në kohën e tashme po përgatitet shumë shpesh, edhe mund të blejmë çdo ditë baklava, por në kohën e komunizmit mund të them që baklavaja, kushtet nuk kanë qenë shumë të mira dhe baklavaja kanë diçka e shtrejt edhe është përgatit vetëm për raste festash, gjithsesht për bajrame, po ka edhe në rajonet tona ku e kanë festu edhe vitin e ri edhe për vitri kanë bo baklava. Edhe... Me gjitha të prapë përgatitja, blerja është pak më tjetër, shkon në një ëmbëltore e hanë, po me gjitha të përgatitja në shtëpi është përsëri e rallë, nuk është diçka që mund t'a bësh gjdo muaj, jo që nuk mund t'a bësh, po ka shumë punë, besoj unë. E dua të them që në bazë të kohës të kaluar, në bazë të mundësive që s'kan pas shumë mundësi, ajo ka ngelve që më tradit deri në ditët e sotme, por nuk është e njëjtë. Si në shtëpi, si e në... Pa tjetër, pa tjetër. Në përpas i qerit e ndryshme, kryesisht përgatiten vetë petat, apo janë të gatshme, si funksionon kjo? Varet nga biznise. Varet nga pas i qerit. Për shembullon se pas i qerit nuk mire me shqitjen e baklavas, po sa sho në për pas i qerit të tjera, ka që përgatisin vetë, ende, shumull kanë kolektiv më të zgjeruar, apo staf më të zgjeruar për përgatitjen nëse dojnë të vazhdojnë atë traditën petë për petë, kështu me të holues, të holë, bashkësi në kohrat e vjetra, por shumica e pasticerive tash kanë fillu me makina. Spaku këtu në Macedoni, unë e di që ka me makina. A dalon kjo Isra? Në shije, sepse edhe pse unë më herët nuk i dija shumë disa gjëra, me që da të në përgatitjen e ushqimeve ka shumë rëndësi, për shembull po e marrë një gjellë dhe mënyra se si e pret një qep, a e pret shumimët, a e pret më të trasha ato pjesët, ka shumë dalim. Shija është pak më e ndryshme me që da të. Edhe duke u nisur nga kjo, dua të kaloj të baklavaja, duke qenë se përgatitet me makina, si thua, a është e njëjta shije? S'pa ku unë e vrej, nëse është e përgatitur me mashinë. Ka dalim, me gjithë? Po, ka dalim, ka dalim, edhe më varët se përshimulla përdorë gjallë për shtëpije, a janë produktet bio, edhe jo ka shumë dalim, përbërësit të më. Te pjesa e pjekjes, pak duha të flasim, ka variante, le të themi, të ndryshme se sa duhet pjekur baklavaja. Disa e nisin nga 2 orë që vazhdojnë deri në 6 orë. Cila është ajo mesatarja vetë ti nga përvoja jote? Po, 6 orë është shumë. Unë si mesatare e kisha kapët 3 orëshen për baklav, nga dalj, nga dalj, pasi që është brumë, ajo është hollim i petëve, edhe pjekja nga dalshme është shumë me rëndësi që tjetë e gjitha tepsia, shimull, e njëjtë e pjekur. Se shumë edhe ajo vret në syrin e njëriur, shimull, dikun me pjekur, ashtu si që tortat, nëse është do një vend më i lartë, apo më i ullë. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe ajo vret në syrin do njëriur. Po, sa prafërsisht shkon pjekja me gratë, sepse ka njerës që gabojnë? Prafërsisht, sa mund cilët? 200, mund të thamë 200 gradë është ajo standartin, ndash për tokë, ndash për brumëra. Po, prapë më varët se... Me gjitha të duhet të shkojmë më poshë, më mërmendja, pastaj. Po, pastaj. Njerë fillim, vetëm 200, pastaj... Sa të marat, po. Ama krejt më varët se ka ende që pjekin me dru, shimull ne përgatisim për bajram baklavat ende në fshat të daja për shimull, edhe përgatitim me dru. Unë ende nuk jam marrë me atë pjesën e pjekjes, sepse kemi mamin përvoj.
Edhe e din për afërsisht se sa do të pjekin me dru, po ka edhe që pjekin me rym, shtëpje, më varët, me plin, më varët. Dallon ta, pa. Shumë dallon, se edhe fura prej furës elektrike dallon shumë gradët. E qartë. Në rregull, patjetër ne do të vazhdojmë sërish me bisedën e baklavas për të kaluar pastaj në mërsira të tjera, megjithatë tani duhet të bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe të kemi në studio. Pra, jemi kthyer në studio për të vazhduar më tej rrjedhën e bisedës. Ishim duke biseduar së bashku me Isrën për baklavan dhe po aty ku mbetëm do të vazhdojmë. E kam edhe një pyetje tjetër, Isra, çfarë mendimi ke ti për rinin? A janë të interesuar të vazhdojnë këtë traditë? Si e sheh ti? Duke u nisur në radhë të parë, ndoshta edhe nga vetja, po jo edhe aq nga vetja, sepse ti e ke dëshirë këtë përgatitjen e ëmbëlsirave dhe nuk mund dhe thënë në mënyrë të plotë të nisesh nga vetja. Po kështu në përgjithësi si e shef? Sa i përket rinis, për vazhdimin e traditës, kisha thënë që po, do ta kishim vazhdu me baklava të gatshme, apo me mënyra të lehta që kanë dalë tash, për shembull me petë të gatshme, ose me baklavë të shpejtë, që përgatitet me më shumë... Më pak peta. Me më shumë peta për një rend të tolon ato. A bashkë kështu si tjera herë, zbesoj që ka njerës që do t'a vazhdoj. Saj përket rinis. Mendo se nuk është ta që interesuar. Ok, ti vetë ke kërkesa për të përgatitur baklava, sepse tashmë ti e ke kërkëndjes. Ëmbëltoren tënde, Isra Sweetland, nëse më gaboj. Isra Sweetland. Sa ke kërkesa për të përgatitur baklava? Në fillim të faqës, kur kam pas postu një fotografi të baklavas që e kemi ndrejqë për në shtëpi, ka pas interesim, por e kam cekë prej në fillim që do të mirem me përgatitjen e tortave, pasi që ka kërkes të madhe për tortat me fondant. Besë kjo është përshkak se dhe është rritur edhe interesimi për kremtimin e festave të ndryshme ose shënimin e ditëlindjeve. Ka ndalë, do të thënë, shumë që festohen, shumë shënime, shumë data dhe kështu ndoshta është rritur kërkesa. Po, si që ka dhe maherët, ma shumë varët, ma shumë njerës dhe të po vrapojnë pas asaj që është estetike. Estetike, po. Pas fotografive, rjetët sociale nga kanë lodhë, edhe për atë arsye, edhe kërkojnë torta me dekorimet ndryshme. Gjithësisht, ne punojmë me ëmbëlsirat me fondant. Do me thanë, më shumë porosisim përshka këtë dekorimet. Po, unë mendoj që nuk e hupin edhe traditën e baklavës. Anash, me siguri që ndronë edhe baklava. Isra, ti vetë, si e përgatit vetë personalisht baklavan? Përmend të marrat, me gjitha të... Jam kurioze të di për përbërës tjerë që nuk cekëm shumë, po që unë për shembull i hasin atë halvë që quhet, çfarë tjerë përbërës ka, përveç arrave? Halva, e keni fjallën për halvën e bardhë, apo halvën e... Kryesisht përdoret ajo. Halva e bardhë, përbërësi kryesor është tahini, ajo si... shtresa, si mjalt e bardhë që është, me tahin, pastaj është klasike ajo e bardha, pastaj bëhet edhe me kakao, ta shkanë shtu edhe me fëstëk edhe... Për zbukurin? Po, do më thanë, kur cekim bajramin, kemi halvën, kemi baklavan, kemi lokumat, të cila do ngejlen gjithmonë ajo pasqyra e bajramit. Ti vetë, Isra, qëpar përgatit në shtëpi për festat të ndryshme përveç baklavas? Cilat janë ato recetat që i ke me qefti? Pasi që shumë monoton, unë vjen nëherë veç me torta të punu, kam qef ma shumë me përgatit ëmbëlsira me shërbet, për shembull baklav, dihet, atë kam kështu në top listën e parë, pasaj bëjmë përgatitjen e kadaifit, të cilët nuk e bëjmë vetëm kadaif kështu të thjesht, i shtojmë arra rrush të fat, tash ka edhe që përgatisin edhe me kajmak, ose me kremra pasticerie, edhe ashtu vjen e lezeqme, po unë kam qef të vazhdoj me atë klasike,
përgadisim syt liaq apo tamë lores. Ti vet kyçesh domethën në këto përgatitje. Ai di pse pyes, sepse zakonisht ato persona të cilët merren me një punë vazhdimisht dhe ndoshta në shtëpi duan pak të japin relax vetes. Po megjithatë ti këto e ke me shumë dëshire dhe siç e thej ka edhe më herët, më falni që po ju ndërpres. Me përgatitjen e tortave shumë për ditë jemi bau monoton se nuk e punoj veç vetë, është edhe motra edhe vajza e tesës, do me thane e kemi biznis familjar, që të largohem pak nga bota e tortave, përgadisim ambëlsira tjera, të ndryshme, tradicionale dhe mëse që janë din vlerë. Jo, e kisha fjallën se me gjitha të, edhe pse kjo është punë përditshme e jotja, në një farë forme të qëndrosh në kuzhinë, le të themi, të përgadisish ambëlsira, sërish ti kyqesh në festa që të përgadisish diçka, se me gjitha të është kënaqësi e madhe. Asnjëherë se kam besti. E qartë, Isra dua të di për festa si Bajramia, ka kërkesa për përgatitje të ëmbëlsirave në formë si që kemi edhe këtu, pastaj do e komentojmë gjithsesi, po besoj kamera pastaj do t'a fokusoj. A ka kërkesa për festa si Bajrami, sepse okej, dihet në përditëlindje të ndryshme, në syneti të ndryshme, ka kërkesa të tilla të përgatitjes së ëmbëlsirave. Megjithatë për Bajram, si qëndron situata, ka kërkesa? Për Bajram kemi pas shumë kërkesa të ëmbëlsirave të ndryshme, si që kemi edhe këtu në studio, më qëllim, kam zgjedhë me bo një kështu mini tort, pasi që ne jemi të parat në Shkup që e kemi bo këtë madhësi, dhe vicemo jemi të famshme për mini torta, kemi kërkes të madhe për këtë madhësi të tortave, gjithashtu edhe madhësi tjera. Do më thamë, me torta kemi shumë kërkesat më dhaja, po tash kove të fundit kemi bo edhe disa paketime me ëmbëlsirat të vogla, sweet box, pasi që janë në trend. Në trend, pa. Edhe kam përzgjedhë që me bo edhe për festën tonë. Shumë bukur. Përmende trendin, trend, janë do me thënë insi quen, ose më tepër që blihen. Cilat janë ato përveç atyre që përmende? Sa i përket botës e pasiqeris anë mban botës, janë shumë ma për para, mund t'i ceke në gjuhën angleze, mirror glaze cakes, ato përgaditen janë në forma kulore nga brendësia, ndërsa nga jashtë doken si pasqyr, ato janë momentalisht më in apo më trend, jashtë shtetit, kurse këtu kemi ende përgaditje në ëmbëlsirave me fondant, si që kemi këtu, po nuk do me thanë që së është in torta me fondant edhe ja shtetit. Edhe atje është shumë, po këtu ende nuk është ajo mirror glaze cakes. Dhe kemi edhe ato sweet box që i përmenda pak më herët, ato janë dritëza të vogla me të futura në qokolat. Kemi pastaj disa cake slices thirë në anglisht, janë copsa torte të vogla në forma kulore, ka në format të ndryshme të nga fjellë zemër. Ato kombinohen dhe përgaditen edhe me një kuti të bukur për dhurat, për ndokat. Po këtë Ramazan kemi bo edhe përgaditje të hurmave me qokolat, asi që simbolizon hurma muajin ton të shenjë. Të Ramazani dhe natyrisht pastaj vjen Bajrami. Po hurmat që i përmende ka interesin për t'i blerë? Po, kemi pas. Ky Ramazan ka qenë Ramazani i parë që kemi bo përgatitje në hurmave me qokolat dhe ka pas interesin. Okej, dua të përmend pak pjesën e fondantit, që ndoshta për shikuesi që nuk e din është pjesa. Kjo është tresa e parë, është fondant, të cilin dikush e quan lokum, pasi që në fillim ka qenë përbërësit kryesor, ka qenë lokumi, apo shkrirja e lokumit, dhe përzierja saj me sheqer pluhur, po tash bëhet vetëm sheqer pluhur, ajo përbërësit kryesor, dhe pastaj ka sirup të glikozës për mban dhe disa përbërës tjerë. Fondantin e përgatis një vetë, apo? Në fillim kemi përgatit vetë, pasi që nuk kishim numër të matë të porosive, por
dita ditës tu stërngar ku me numrin e madh të porosive, kemi fillu me marrë të gatshëm. Ka tash edhe me ngjyra të gatshme, pastaj neve kombinojmë ngjyrat e ndryshme. Dua pak të ndalem tek pjesa, sepse në fillim e përmende, kërkesa është për torta të zbukuruara. Që do të thotë edhe kërkesa është e tillë, po a janë këto lloje të tortave e cila mund të konsumohet në tërsi, sepse kryesisht fondanti nuk konsumohet. Në të shumë të në erave, apo jo? Po, në të shumë të në rasteve nuk e pëlqenjë, si tomës të rriturit nuk e pëlqenjë pasi që vjen e randë, përbërsi kryesor është sheqere. Dhe më thanë është, e gjitha kjo shtresa është sheqer e cila është e zbutur me disa kemikale. Edhe për atë nuk preferoj, po une preferoj që brendësia tjetë shumë, domethënë kjo madhësi, edhe pse do këtë vogël, tjetë gjitha tortë mrena dhe vetëm shtresa e holë përmbi, tjetë fondant. Po, që të ketë më shumë tortë. Kjo është shumë e rëndësishme, po, në fakt. Po, shumë është kërkesa e madhe, për atë edhe bëjmë përgatitjen, pasi që unë kam ofru edhe dekorime të tjera me krem, se ka edhe disa lloje të recetave të kremave të ndryshëm, kam ofru edhe ashtu me torta kulore, po ma shumë ka pas interesim për këto. Për atë arsye edhe për bërësin e brendshëm torta të përgjithësi, bëjmë me kove të fundit kena fillu edhe me ngrirje, do me thanë si akullore brendësia, pasi që ka kërkesë të madhe, ndërsa nga jashtë jenë prapë të dekoruara. Pa, të dekoruara, mira, jo pasi që ta shkojnë në kombinim, do me thanë me tavolinë dekorative, për ndonjë rast ditë lindje apo dasme, dhe pa tjetër torta aty. Pa. Okej, dua ta komentojmë pak këtë, për krejt përbërësit këtu që duke një isra, na tregosh pak. Këto ruazat që duken mbi... Po, tash unë do të kisha cek vetëm për shien mrena, mini torta t'i bëjmë me krem çokolade dhe pandishpan e cilë është edhe jo me kakao edhe me ara. Kjo shkon shia standard për mini tortat pasi që t'rinë ma stabil, se kremi çokoladës është ma i fort. Për nga jashtë ka këtë shtresën e fondantit, çokoladë të mbartë kam rrjedhë dhe këto ruazat janë që hajnë, po janë si bonbone, sheqerat vogla, edhe ajo pjesa për para është që hajët, fondant i zi, edhe kjo është sheqer të cilin e bëj me pluhur në gjurari, lirisht mund të hajët, edhe këtë pjesën këtu do të kisha falimderu edhe Lenart Studio, i cilin andimon qëta erë me këtë pjesën dekorative që quhet Plex. Kemi edhe raste për fejesa që në porositin, për shkronja të personalizuar e tjerë. Shumë mirë, në fakt interesante është, sepse kishojsh unë për herë të parë, si e vogël kur i kam parë këto zbukurimet, nuk i kuptoja në fakt, sepse dukeshin aqë reale, sa që nuk besoj që janë për të ngrënë. Gjithsesi, Isra, ne kemi arritur në fund të emisionit. Unë të falenderoj shumë për gjitha këto informacione që ndave me shikuesit tanë dhe shpresoj që do të takohemi sigurisht prapë në raste të tilla, të bukura, për festa të ndryshme. Falenderit shumë. Pasiqeria është një ide shumë e thellë, e cila nuk mjafton ditë të tëra të flasësh për to, po mendoj që e kemi përmbledhur tamam për një fest bajrami si që sot. Faleminderit gjithashtu edhe juve për fest. Shikues të nderuar, atëherë ne do të shkëputemi dhe sigurisht do të vazhdojmë me emisionin.